صارت من جيم كوست تي في يوم يمسي يوم شتو تلود ريزدنت ايفل باس بومبل سانش كيلوي ويش تاك شير ماشت ان يي تاك يور ما صرت يا صرت تي ماري مش تو ساندي شتو برا سمدال بيشتويل كوم فندوس مي بو فيديو مات غوتا Që është që ju që ju pëlqen që kjo loja mundër i mull edhe me qëllit me marë far soki me pi me marë diçka me hongër far kikirika me hongër si qes jump këto mosi Mos t'i harojmë qëto qëto në t'mira Po jena Që edhe një kofer qëto Oh, Ducati, ma Ma Qëqë Ma Ma, të këta Ducat A ka mo Dishka me marë këtona, mos t'i harojmë Se Mundet Që edhe posht Zhrypin posht Para se me dalë pi qëtu hit A vi me kontrolu mirë se nuk i djetë qërë lifti Nuk i djetë ku na qëtë Edhe kush na vjenë për para Edhe Ndoket se i ko marë krejtë sendet Ja që edhe nikësine Këtu ku ka Dokument A vira vira Këjto mirë edhe ty kishe për t'lidzaj Aha Po më kalëzën se mui Po, ha Ka, kur dhvyrë diqka Vëq të rego me dit, kjo se din se po më vynë diqka Dini jo qka po më vynë Mi të regu kësajna diqka po Duhet mu vro me tëm ta zombi e po pritoj Saving Mësa duhet anë i me shku tash ja Që veç ka i rrugë që tonë Që i laser Aha Që kjo muzika së pëm pëlqen heq Qërë ku o njerë zëtë një Zhry poshtë Qka ma kilëshu që të muzikë të ndali pak se myti e Vesht mi qiti të në e muzikë Abo nëllë me hypë Reload bre E që... Ha, qëri, qëri, të këta janë Ka dole se me cit një mund ty E nguru e Amerikani Bravo, zemër Ja fute qatë plumë të fundit Për mi marë që to, do të me shku këto në ndokët Shkala e Meri, meri Kena me hek shumë na dej në fund që saj loje Po Dona më mundu na Me lujt mire dhe Mi u pelqy uve Deri që tash kum lujt prej filimit Asë një jetë nuk i këna hup edhe nuk u konë diqka zërë që për mdohë diqka Zdia duhet me shpërthuj që ta me hypë nëllë qëto Ja, ha, që Ku e gjetëm edhe një kësine Merë, sprej në avyn për më mbush energji
Energjima shumë se në kek. Me të parën për kërseta. Që ashtu. Kuku! Kuku! O ikti mos u nal. Mos u nal. Kuku! Ikmo, o! Oh. Ecë këto në kudalo. Ku janë ato shkollat? Ta thiri këtë qikë që tona. Mo mëre... Hyp nëllë. Hyp që ashtu, ha. Që ky. Duhet mi au gjithë qendre. Së ka e kokë mëre. Se kap ke plumi. Qa ki, qa ashtu ti. Ha. Ota. Edhe një na vynë. Që ku është aja tje e? Headshot me mujtë mja bo pistujnë. Më pas ka mytat qenin. Kuku. Nuk ko kjo loj për me lujtë në gjestik, po përpritojnë me lujtë të staturë. Po mendoj mirë është edhe për gjestik, po shajen qërë me maus e qesë shumë ma shpejtë dhe ku duhet qesë. Kështu me gjestik me analog o shumë zërë. Po bëllë mirë që ju ikim që aty në qenëve. Këtu duhet me ikë me gjithë vendin ku me shku. A mërë me ypë që tu, ja. Mos duhet këtu në. O, për dikush o ka një e te. Oh, ka, dhim tja. Mos dhem shumë. Që shkolla të nejtë me mund gjitë. Këtu me shdryp ke. A duhet këtu në. Ska rrug tjetër. A din qka? Nuk ju lovu në juve zombive me ardhë. Ha! Ku, që ati trashit s'po muj ka njeri mi po sen. Ota! Që asho? A që i kolla edhe qete, a që... Ku që a kumë bo mirë që i kolla? Që? Meri qëto. Ku shomor vlo? Qëre ku koka e? Ku kanë tuar qëto na? Bravo. Forte kom që të qikush kënë teme. Se i masakroj që kjo i trashi. Gjetëm diqka. Oh, me gujt hapt. Ita. Jem su ti me zdi kon jem su ti. Ku me shku tash, e? Su ne enë. Tona ja. Që tona ko ka i der. Dhe që ta duhet me qelë në ashta. Po, atë e zemër ndimon. Qa, ashtu shpirt. A piu pe qenë drejt. Me thonë që ke loj mu më knaq.
A më të ne kena me lujtë edhe 6-in, vjen edhe 7-i, 7-i alo su dollë, po të normal se dëna me blesë si delë. Take it, Roger. Mere, pse unë s'mu me marrë ato? Unë bushëm pak qëtu. Mirë, që a kena tjetër? Pa më do këm pas bombe, Roger. qëre, e si këm përdor heq. Aha. Qëtu ko ka diqka. Kuku. Po, provojmë ta shishova s'na merë. Po shumë shpejt të orë qaj. A kalem dikona jo? Qa ashtu që po du me kalune? Mi u pastru se s'kom nera më marrë me juve. Shumë joni. Ka i plumë, se cilit edhe. Që që hala su dhe kjo? A s'kom o pluma? Kjo po mi ja plumat. I pastrum. Kjo e mirë, pe i lërgit. Mi pastru, që ashtu që. Që hëndë gëmë o full mërë vlo. Qysh mërë. Që a full e kom që ta. Ki. You grab it. Okay. Ku full jo mej. Që ashtu. Mos mi merë krejta. Këtu mu i mi amaru në kësajna. Qa ashtu. Ti s'dvinë zemrajme. Kuku me 10 pluma e kom lunë qikin e im. Meri ti 20 se kjo pi vrojka. Pi masakrojka. Po para se me normal duni me kontrolu. You grab it. Okay. Pjabim kësajna. Që të mami mu. Ta shkjo kopli u ma 30, unë i kom 10. Unë i kom 45 në këto. Edhe shtu 50. Me që të podalim. E, hartën mërë kom haru me qitë që shkallat të poshte. S'pa s'ka kur gjo heqë tu. Qa rogit se këtu me hi e ja? Jo, mëne. Këtu po thotë që është dera. A nështë do të pi poshtit me hi. Po. Checkpointi. Ku e nësë tash checkpointi në e? Ku? Uta! Uta! Ik! Bombe, bombe e në la pështim. S'kena që ka mu marrë me tjerë. 2-3 bombe dhe e pastrum që të vend. Që ajo kom jep që të pluma mire e. Oh, të më kyqen! Të më kyqen e.
Associati Cibre non. Ho per far liftia. Erdem. Bohim që tu këtë mut kanalizim. Saving, po bot. Kë mdo këtë gjdo pjesë është me gotë. Ku Dore për tira Qa shpeti kem hulgër qëto e Ton ta flu më jakon gje Mo bre Ske na rizik na fort për juve Po bot ma interesant edhe ma interesant Komo pluma, he, sa është më nda O ka bo teri kështu Rujo që i ko terit Qa o kjo mini Shka i mini me i plum Sa për na qënë nëllë, sa për na qënë poshtu, zdi ka Ka po dëna me i kështu më rlo Energia po Po thot dikush o këtu E di unë e zemër se dikush o qëtu A e di se duhet edhe mi vra Që një pik aty Mi Qa ka qëtu Mëshin nga nemo Ku që shkon bot fort qëta e Mo mërë Ama Me që me mërë Ama Që to do të mi mërë na Që po të të shkallav të poshte Plazha, do një mullaj ju më plazh Që tona ku ka një zëmbushk Qësu isha i une me këshirë që ka është po mas pare Ton këto pluma pjarëgjojnë me Hajë që më që ka bollë të tash Qilëci A ma mërë qilëci na duhet mi Të ki Mo Vala Zdu mu marrë me juve hiq Përson mu We are surrounded Shpejt Ec vlo Ec e s'kom nerva mu mor me qëta Vëq shkojm këtu t'i marr Nuk e nam tut na shumë qëtu Oh Merë shtu qa koja dhe ec Fule Qa ka mërë për plumëve?
Utkat. Ez volt. Skena vlo, hec se skena pljuma ljopo. Čakite, jam bi more. Je, mirjena. Opet zluška. Bravo. Uuu. Kuš moram djegi. Kuć kakav boć tu. Tim ki bjeg ma jere ta. Čure, čure. Dy. O, full jom bre. Kuku qka me bo pa. Kombino. Kao še. Čo ti po napreti ja? Zdrujk ti je što, a jo? Ta maš je trenerzivne. O, po vin! Čer dera ku tuko kak tona. Et špejt zemr. Et špejt što, leja ta. Hekem bol. Saving. Sure, mo ću hack and pre. Taš. Open. Tu ja ty tu hack and pre, ne unen mishtini ethet. Nuk është aja shumë që po mishtin. Nuk është aja po mishtin me mutut, ose diqka po. Po mjep adrenalin. Me të knoq. Ibrahim. Ibrahim. Shumë kanë boxin ma të fortë si kur. Mirë. Qau ka bok këto. Zord. Ata në dikush zord. Me dhe të pluma, ku jem syune me dhe të pluma, e. Ku, ku, e kanë së... Ha? Mëjtë të ishë të... Unë të ashtë këtona e atona. O tish. Po më vynë. A dhe mëre. A më farë arme atë diqka. Së në këta tegër. Qa ashtu? Ku i mera jo të në të ormë? Energi kena sa dush? Po pluma s'kem brej në unë.
Edhe nën tu më i pa ja sa drejt për gjumë. Sko me qka mi kombinu. A mi mërë do plu më mëre? Aaaa, më do të me ikë që shtu. Full, full. Mërë ti. Ku... Që shë me dalë tjetër onë duhet. Tonë këta e... Jëm të e thirë këta këtona. Tja marim do. Po japin veç dukat, po japin... Tonë këta ikni, ikni. Një bërshkaj tretin katune. Mërëm tin kat. Uhu. Hade kështu diqka bre. A mi more që to qka... Mirë. Ade... Ta shta... Plumat bre. Plumat. Pështojnë bre në unë një unë. Mos më angu të femnen. Që që që? Ibrahimit ja prejva kryt. Me shpot. Apo shesë që shpo bot këtë mazër dhe mazër e. Qaj kam jep që ato mërë vo. Ti bëjmë gati krejt. Kam rinë gati qikë qikë. Falni që si jëmë forti gjallë që shtu të folë, po më ka shti kjo loj. Në to. Po më knoq. Që shtu tash? Checkpoint. E qysh me të ndimu tash unë e ty. Qysh me të ndimu mërdo. Dhe që shtu s'pisho ma shumë. Zemra jeme. Mu isha mi bot do headshot ashtu. E zemër mu i me përshëndetu në ty. Mu i me përshëndet këtë kolegen teme. Ha, ma qëri derën. A ke qëtun këtë katë? A katin e fundit? A ma ka qëri derën. Duhet mi vratëm këta. Merë është ty. Qere që derë. Na duhet mi marë. Ma marë pëse e më full. Duhet mi ikë brenë në unë. Tonë këta janë e... Hu që i kom qa e... I qava dhe do?
Po mos të prish ima shumë. E të rrishtu nga të meje. Rritë në baj une me... Me energjit në baj une. Frejt që nefin. Osa ju vin me thik me prej njerin. Menzi. Qa kena ta shpionë, mure. Edhe të pluma. S'kena ma shumë. Edhe i kena një... Granat. E ta shna vyn me eksperu nga që të vend. Na vyn me gjithë diqka. Interesante. Se unë dalë muzika. Që sa jëmë të lujë që tu... Nuk po shok kur gjo një far health ose diqka më mbush energji. Po menoj e pluma po që po më vynë. Sa pluma i kom krejt. Pi kombinoj edhe... Qështu që? Më thonë 62. Hadet tash po shkojmë zemër. Shkojmë nga lëtë dera. Checkpoint i... Nuk o diqka era mirë që. Dios mio! Qka kjo? Au! Qa t'ka gjithë zemra e me? Ik! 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 A ka mo? Kësi bure, po është dhe një. A e kapi? Qërë ko e? Qështu na duhet me pruna këtë? Hade. Eta. Bravo. Bravo zemër. E së ti ikim që shtore zemret. Së në e të kem duke të dhe i bure. Në të gjenaj. Qeko. Hajde, hajde. Hajde që aje gliqirata, he si vrit. Ku gliqirate? O, shkë t'ja fusë shpejt një shkel. Qa ashtu? E sa presim pak. E sa dhe i shkel pës të shpejt? E s'posht, e s'posht. O! O, e s'poshtë se në prejten. Qa ashtu, e të si ka shë, për në vjen. A, që ta të vazhlit. Lik një lëqë. Ik. Shpejt për nga në qaj. Hade zemër t'ja. Qa ashtu? Uhuhu! Uhuhu! Ta qip ma prejti! Ma prejti a qip në unën! Tis duhet mi undal një vend heq. Me bo mi undal një vend. I la njeri durt. S'ma ka trullav heq ajo.
Ma shumë ka, më ka myt musë. Atë po apitasht ta. Mere qëto. E të shko nëllë tash keni derë ndopit. Edhe i bure ko ka që ty. Mëram t'in kata, ke, që tu, ke. E të sa presim që tu. Ti shkon mu glëgjirat kjo. Qa ashtu. Ti njerë, ti njerë, bre. A ke edhe një bure që tuna. Are. O, tach. Bravo, zemër, që ashtu rrim gati me energji. Ta shë morim na shutin edhe... E provojmë na shutin, qka do me thonë... A ka farfuqie shutja jo. Aja ta mbas pi vret. Që ti së ka i bën gjo. Aja ka ma njeh këtë partnerken teme. O ikti! Kuku. E të shpejt ne. Që tu të në me prejt. Ta është për presim, ne. A kena far granate, mëre? A e ka kol, mëre? Po. Kur do me dekti? Qele, mëre, qatë derë qka i e kam dhirë që tu. O, mon, nga! O, tati! Ik, se përna kapë që kjo. Ik, zemër. A që ta të vazhdit? Shkoj, a? Peq më sëmë thuj që shkoj, a? Shkoj, valo, shkoj. Malet. Malet po marë frymë që tash. Që në mbet pi armëve. Be që ta shutganin, shutgani baba është. Do të më bledhë dukat të sama shumë. E së tashë përshkujme tje. Qam ka shti kjo loj mranda e, së mundën e me besu. Kjerejt inja ma. Hade cilës. Qelë të erë. Fem dhe erë. Gold bre po më vynë për upgrade. Qa ashtu. Merë sende. Mos më nalë. Qa ka qëtu që ta shë derë. Se u puta me qëto. Sende. Spas ka send. Po shkojmë ka dole. Sorat, qëri sorat. Se ma derën, po pisej.
Adhe që tu shumë ka zgatë kjo pjesë, ju mlodhë. Helikopteri prish që e së mund pak pare që to. Qezët një i kaldë, piloti i kaldë. A ki pat ti me arme marë, jo mu kaldë më në pjesëm. Sorat. Së shë se e mirë që ke bashkë, që po belon ju. Ha. Kuku. Ha. E pështova, bra. Ha. Qa duhet me prej këta shumë në mre. Aj, kuti. Bra. Ko ka kësi i qartën. Dy trejën. Ka dalë veç mërë një vetër me të mire. Bravo. Po mi qitë ka pullat cilat mi prejkë. Njërë e hekem. A diku shpi hekë vetë. Ko ka snajperis si jashtam... Jashtam u konune. Erdhen, erdhen. Qa, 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 Filma, e zë më vrojeni. Kom ditë se e vrojen dikush. Erdhen. Ku? Ta këshin të. Të këtë tim këptit stomë, Chris Rodman. Shiva. I owe you one. You guys know each other. I trained under Josh. He taught me everything I know. Shiva became little sister. Qar ftyre si mu kom Kanye West. You must continue your search, Irvin. According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside. We will follow after taking care of business here. Mhm. And keep your radio handy just in case. Ndoke se për sa do kry që kjo pjesë ndër aty chapter se u kry. Që Resident Evil 4. Chris, are you all right? Huh. This picture, it's... You kujtut diçka. Forget it, it's nothing. Let's move out. Ndoket se u kry kjo pjesë për sot, po. Wow, Viva! Shok, më vjen mirë se e një pjesë e që ti channelit Gamecast TV. Më mërmendja se u ka pëlqy që kjo video. Mos rroni më bo share, like, comment. Edhe rreni like-in. E di se pju pëlqen shumicëve që kjo loj. Këqyrë një më pëlqen edhe mu. Vazhdojnë me pjesa tjera deri sa e qojnë fundin. Shijem video në arshme.